Rrëzohet helikopteri ushtarak në detin Adriatik. Një helikopter ushtarak i Kroacisë është rrëzuar ditën e djeshme gjatë stërvitjes në detin Adriatik. Ngjarja u konfirmua nga Ministria e Mbrojtjes së Kroacisë, por nuk është bëri ditur numri personave të ekuipazhit që ndodheshin brenda. Helikopteri ishte një dhurim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ushtrinë kroate. Operacioni për nxjerrjen e helikopterit është duke u zhvilluar, njoftoi ministria.